Organizata e minoritetit grek Omonia I kërkon zyrtarisht Greqisë të mos e ratifikojë marrëveshjen e stabilizim asociimit mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Përmes një memorandumi drejtuar më 25 nëntor Parlamentit dhe Ministrisë së Jashtme greke, kjo shoqat apelon domosdoshmërinë e plotësimit të 7 kushteve nga Tirana zyrtare përpara se Athina t'i japë okejin hyrjes së saj në familjen evropiane. Në memorandumin drejtuar Athinës zyrtare që publikohet sot në gazetën shqiptare, shoqata Omonia, kryetari I së cilës është kreu I Bashkisë së Himarës, Vasil Bollano, pretendon pikë së pari që Shqipëria të njohë si zonë minoritare pothuajse gjithë jugun e vendit, të banuar sipas saj qysh para 3000 vjetësh nga grekët etnik. Të njihen zyrtarisht si zona të minoritetit ato zona të cilat pala shqiptare nuk I njeh të tilla, si për shembull Saranda, Gjirokastra, Himara, Delvina, Korça, si dhe 99 fshatra përreth tyre. Theksohet në pikën e parë të këtij memorandumi. Në funksion të kësaj, minoriteti grek kërkon në pikën pasardhëse autonominë për të gjithë këtë rajon, të cilësuar prej saj si Vorjo e Piri, duke mos nguruar të servir madje edhe rrugën ligjore se si mund të realizohet kjo kërkesë. Të ndryshoj kuadri ligjor I Shqipërisë në një mënyrë të tillë që të lejoj bashkimin e gjithë kësaj zone në jug të Shqipërisë, që tradicionalisht banohet nga grekët, në një periferi të organizuar administrativisht në bazën e një organi që merr drejt për drejt vendimet nga vetë qytetarët. Citohet në memorandumin e Omonias. Në pikën e 3 dhe të 4 thuhet se ky proces I kalimit të vetëqeverisjes së Vorjo e Pirit nga grekët mund edhe të ndodhë gradualisht, duke sugjeruar kësaj që fillimisht mund të mos vazhdohet ushtrimi I politikës së centralizimit të pushtetit që drejtohet nga Tirana për sa I përket shpërndarjes së fondeve për pushtetin lokal, si edhe duke respektuar të drejtën e pronësisë së tokave. Në pikën e 5 të memorandumit, Omonia kërkon njohjen e gjuhës greke si gjuhë të dytë zyrtare në Shqipëri, ndërkohë që në zonat e minoritetit ajo të jetë e parë. Çështja e parafundit e trajtuar në memorandum është hapja e shkollave e sigurimi I librave në gjuhën greke në çdo fshat ku ka minoritar. Ndërsa pika e fundit është respektimi I të drejtave politike të Vorjo e Periodve e mos cënimi I tyre si kundër ndodhi me 5 të arrestuarit në vitin 1993 deri në zgjedhjet e fundit me ngjarjet në Himar. Nuk është hera e parë që Omonia ngre pretendime të tilla, ndërkohë që shpeshherë eksponentë të politikës shqiptare I kanë kërkuar kryeministrit Berisha të shkarkojë kreun e Bashkisë së Himarës për qëndrime antikombëtare. Pavarësisht rasteve të përsëritura të Bollanos, nuk ka patur asnjë reagim nga kryeministri ndaj kryebashkiakut të Himarës.